tek vend nxënësit për një paraqitje sa më të denjë. Për të njoftuar më shumë për këtë aktivitet, e kemi atje Beatrisën së bashku me të ftuarën e saj. Përshëndetje Bea. Përshëndetje Arti Pranvera, shpresoj që jeni zgju mirë sot, ju dhe gjithata që po na shikojnë në këtë momente, në këtë mëngjes të hershëm. Pra veç e dim që muaj i maj i përgatit maturantët e të gjitha shkollave të mesve këtu në Kosovë, që të jenë gati për të vazhduar fakultetin, e që të përfundojnë mësimit e tyre, e që të përgatiten për tesët e për gjitha këto. Pra si që treguat edhe ju, ne sot po ju flasim nga Ferizaje, nga shkolla profesionale e agroturizmit dhe teknologjisë Zënel Hajdini këtu, ku pra sot në orën 12 do të mahet ceremonia diplomimit të maturantëve, ku se cili për atyre do të paraqes pra temën e diplomës, e që në fakt kjo shkolla e vetme në Kosovë që e bën këtë gjë, sepse këtë jemi mësuar të shohim pra vetëm në fakultete e në për universitete. Për na folur më shumë, neve është drejtori i shkollës, Abdullah Emiri. Përshëndetje, zoti Abdullah, faleminderit shumë që jeni me neve. Atër jemi në ambjentet e shkollës këtën, këtë më të bukur, po e shojmë ambjentin në përgjësia. A të regani si ka shku viti shkollor me maturantët e këti viti? Viti shkollor edhe këtë vit në kam përcil pak dëmsi për problem për shak të pandemijës, po ka qenë një vit pak maj mirë se dy vitit e maherëshme. Edhe të sot për përgjadite me që maturantët të mbrojnë temat e diplomës. Êshtë një tradit që kemi fillu, kjo është viti tretë, që nxënësit praktikisht, pjesën praktike e mbrojnë publikisht të gjithë për një herë. Do në gjithë profil, kësot prezenton temën që e ka punu si diplomës. Kjo është një risi që kemi shku me qëllim që nxënësit ta keni arsye, ta keni motiv që ta mbrojnë temën diplomës e din që ajo të të mbrojnë publikisht, po kri qëllimi ka qenë që të futët një frim garuse në mes maturantëve, të cilët në një mënyrë luftojnë mes profileve të ndryshme se cilët dhe të paraqitet më mirë. Kjo ka në gjallë që një garë, që kur fillon në viti i fundit, ata veç fillojnë pregaditën, se cilin fund vitit dhe të pregaditet më mirë. Më nështë një synim që atë nxënës vërtet punojnë praktikisht, se ne në shkollat profesionale nuk lëshojnë diploma, ata përgatisin kuadra për punë. Prandaj, e vetëm e mënyrë është të shë vetin në nxënës, se deri ku ka rritë është nuk jo mbrojtje e temave publike. Kur temën e vetë, punimin që e ka për që atë në vitit, sërë kanë me po të gjithë mësaferët, prindit tyre, kolegët edhe plëtë qytetarë tjerë. Sa ka ndiku kjo frima garuse mes nxënësve që në fakt ata me punu në mënyrën më të mirë të duhur edhe në dy vitet e kaluara? Bashkë kjo që thash është një arsye që ata, si kur gjdo maturant, kur më rrinë vitin e fundit, logari që të shkojnë me një ekskursion, dhe të ketë një shëti, dhe të ketë një mërëmjet maturës, në këtë shkollë është një shka tjetër. Ma e rëndësishmi është mbrojtja e temës, qëfar paraqitje dhe të ketë edhe qka dhe t'ju paraqes të tjerve se qka ka bon 3 vitet në shkollën e mesme. Dhe në është një frim që seriosisht si të mos mujnë e fundit duket një të lovi shumë e madhe se të gjithë vrapojnë cili dhe të paraqitje të ma mirë. Ka dalë, për logarin teme ka dalë shumë e sukseshme se kanë rru. Ajo, jo vetëm të bëhet një formalitet si që ka qenë për para. Para një komisioni mbrojt tema diplomës, po tash e din që ajo dhe të vlerësot, dhe të ashojnë shumë njerës atë. Edhe kjo ka shtyja ato që ata vërtit jenë përgatitën. Si do të shkojnë përgjësi, që ka ka me pasë më ndryshe këtë vetë, se bëhet organizimi, kush është pjesë marës? Janë, mësëpër janë të gjitha profile, që ne kemi 14 profile. Në janë profile të ndryshme të cilat kushtimisht nuk fulin me zveti, janë profile të ndryshme. Është një garë ku nxënësit e profileve të agrobiznesit e të bëqësijës garojnë me të ushqimorës, me të tekstilit, konfekcion, dizajnit modës, me dizajnin e mobiljeve. Për të gjithë provojnë që të punojnë diçka që se kanë punu më parë, diçka tjetërisi, edhe zakonisht në fillim viti u caktohen temat. Këtë vetë ka temat tjera,
krasim ato të vitit kalum. Dhe zakonisht, kanë tash një bazë se si është bërë paraqitja vitit kalum, që këtë mënyrë, këtë vit, tjetë një paraqitje pak ma e mirë. Zakonisht, kjo është thash hera e tretë, po në ka shku gjithmonë të dalë ma mirë. Unë besoj që këtë vit, këta nxanës kanë më prezentu pak ma mirë, po edhe tjetë edhe një motiv për të tjerët që për tjetë javlen shku në shkolla profesionale. Këto tema do thotë ju sugjerohen atyre prej mësimdhënësve këtu. A kanë mundësinë me zgjedhë ndonjëherë vetë, ndonëse ndoshta ndonjëherë ndonjë temë ju flen zemër ashtu? Kështu temat janë zakonisht për 3 vite që kanë punuar ata. Për shembull te kemi te drejtimi i konfeksionit, është zakonisht dizajni modës. Ata kanë tema vitin e kaluar kanë pas tema veshje tradicionale, këtë vit kanë temën krem brapa në kohë, dhe mëna kanë pas një mundësi, vetëm tjetë diçka e vjetër, e shvitet e të mahershme, por prapë e kanë atë lirien se të kush për shka përcaktuat. Po nësia të caktuat me dhe dhe mësim dhanë si vitër 7-vajta, 8-vajta, 9-vajta, ose dikush ka i ka dhe ma më rapa, dhe në të përcilët, dë bijet një frime atëherit, por normalisht me kreativitetin e nëzansit. Edhe profilit tjera, zakonisht tash kemi edhe të profilit ushqimore, ata kryesisht përgatitin gjitha specialitet të ushqimit që përgatitin në treva tona. Tu fillu prej tryezës sofrës tradicionale edhe ushqimeve tjera, zakonisht ushqime që janë shqiptare. Po t'inglon mirë deri tash, sa ka qenë e vështirë për juve si drejtor me u marrë me organizim dhe që marrë deri sot në përfundim të saj? Është pak e vështirë për shkak se shkollat profesionale ende nuk e kanë buxhetin që do ta kenë si shkollë profesionale. Ende prej organeve konsiderohemi si ku një gjimnazi. Po të gjitha ato që i thash, vërtet kushtojnë materialisht. Donë se të gjitha e në materiale që duhet blien. Është pak vështirë me më rritë deri këto se ka një tim diplomë të vitin e kalumë në ka kushtu deri në 500 euro për një nëzansë. Shalë një dalamet përgatitet nga nëzansi, pa jo dhjetë sa është një material. Po, është vullneti nëzansëve, është vullneti prindve, i donatorve, shpesh edhe i komunës që në kanë dimu, edhe do në zakonisht kemi dalë mirë, nështë komunës jedhe ma mirë, po të ishte një kujdes i qeverijës që të ndonë ma shumë bugjet për shkolla profesionale se këtu hargjojnë. Kanë materiale hargjuse, thash që ndrojnë shumë prej gjimnazëve. Unë besoj që edhe si vjetë kemi bo në mështë atë pa mundëm që t'ju sigurojnë për shkakse ka qenë një situatë pak ma e vështirë ekonomike, po unë besoj që ata kanë me dalë mirë dhe këtë bërë. Organizimi do të mbahet në ambjente të brendshme shkollës, apo? Është holli i shkollës që ka një hapësirë të mjaftueshme për se cilin, në ta vetëm i kanë caktu këndet e veta, kanë fillu dje pregaditjet, me pregadit pjesën ku do të bëjmë prezentimin, mësë se ora 12 sot atë jenë të gatshëm, mi që e patrë që sot është ora 7, po vishëm kanë ardhë ata ma herët. Për kjo është e afri magaru se që në zonëzën e vjen ora 7 në shkollë, i nuk e vjen, vjen veta, i donë me dëshirën e ti, vjen vetë që të paraqitet sa më mirë. Unë besoj që kjo veç shkon, do të bëhet traditë, edhe ta dinë që në fund do të dalë një mjeshtër i mirë. Edhe pse kjo ka bërë që në klasën e 12 zakonisht neve këtë maturant kemi në përvene të punës, punojnë në për bizneset ferizojt, që edhe kjo është një ndihmë se funit gjithë, për jo mizor me kri një shkollë, për me qëtë një venë pune. Në kemi shumë kërkesa për i bizneseve që veç në klasën e 12 të oporcijel më në zansit, që shumë një cajtë të në veç punoj. Shumë faleminderit, unë juroj suksese në organizimin sot. Me juve për vizikën. Atër, ardi pranvera, me ka që për i përshëndesu nga qyteti i Ferizajt, ne do gjohemi edhe ditëve tjera. Ju përshëndes. Faleminderit shumë, Beatrice. Faleminderit shumë, Beatrice. Edhe maturantëve normalisht ju urdhëm suksese ditën e sotme. Besoj që kanë bë punë të mirat të cilët do t'i paraqesin sot, ndërsa ne tani dhe shkojmë të ndjekim